Në vitin 1990, Bernard Lewis shkroi famshëm për rënjët e zemërimit musliman. Eseja e tij, së bashku me vepra të tjera me ndikim të prodhuar në vitet 1980 dhe 1990, ndihmoi në krijimin e një epoke analizash mbi ekstremizmin dhe dhunën politike në botën me shumicë muslimane. Vlerëson analizën e tij Mohammed El Masri, profesor i studimeve mediatike në Institutin e Dohas. Puna e Lewisit, si edhe ajo studiuesve të tjerë orientalistë dhe analistëve, minimizoi imperializmin dhe agresionin perëndimor dhe u shoqërua me esencializëm, egzagerim dhe shtrembërim. Megjithatë, një pjesë e studimeve që pasuan, veçanërisht ato që shqyrtonin grupe militante si Al-Qaeda dhe ISIS-i, trajtuan një fenomen real. Këto grupe ekstremiste muslimane të skajshme kanë shkaktuar dhunë masive dhe studiuesit janë përpjekur të analizojnë faktorët politik, socioekonomik dhe fetar që mbështesin ideologjitë e tyre ekstremiste. Në kontrast, ekstremizmi krishter dhe hebre ka marrë relativisht shumë më pak vëmendje, shkruan El Masri. Ndërsa shumica të krishterëve dhe hebrejve refuzojnë interpretimet ekstremiste të traditave të tyre fetare, është megjithatë e rëndësishme të shqyrtohen këto interpretime, veçanërisht kur përdoren për të justifikuar luftë, zgjerim territorial dhe politika ushtarake që godasin civilët. Lufta Shoba-Izrael kundër Iranit, e cila po justifikot gjithnjë më shumë përmes narrativave teologjike ekstremiste të krishtera dhe hebreje, mund të detyrojë më në fund një debat mbi rrënjët e zemërimit të krishter dhe hebre. Liderët politik amerikan dhe izraelit, figura ushtarake dhe politik bërës, nuk e kanë fshehur dimensionin fetar të luftës aktuale kundër Iranit. Javën e kaluar, senatorin nga Carolina e Jugut, Lindsey Graham, e quajti konfliktin një luftë fetare, ndërsa senatorin nga Dakota e Veriut, Kevin Cramer, tha se Shtetet e Bashkuara kanë një përgjegjësi biblike ndaj Izraelit. Sipas Fondacionit Ushtarak për Lirinë Fetare, MRFF, komandantë ushtrisë amerikane kanë përmendur në mënyrë të përsëritur krishterimin dhe Biblën si motiv për luftë. Një komandant thuhet se u ka thënë trupave të tij se lufta kundër Iranit është pjesë e planit hyjnor të Zotit dhe se presidenti amerikan Donald Trump është bekuar nga Jezusi për të luftuar këtë luftë me qëllim që të shkaktojë Armagedonin. Edhe pse komandantët ushtarak dhe senatorët nuk e bëjnë drejt për drejt politikën e luftës, ata ndikojnë në mjedisin politik ku merren vendimet. Graham, për shembull, raportohet se luajti rol të rëndësishëm në bindjen e Trumpit për të sulmuar. Gjuha fetare është faqur edhe te politikbërës të tjerë amerikan me ndikim. Në qershor 2025, gjatë luftës së parë Shoba-Izrael kundër Iranit, senatori i Teksasit Ted Cruz e përshkroi mbështetjen për Izraelin si një mandat biblik. Ai tha: "Jam mësuar nga Bibla se ata që e bekojnë Izraelin do të bekohen dhe ata që e mallkojnë Izraelin do të mallkohen." Sekretari amerikan i luftës Pete Hegseth gjithashtu ka pranuar rolin e fesë në mendimin e tij politik. Në një konferencë për shtyp më 2 mars ai tha se po lutej për urdhësi biblike gjatë marrjes së vendimeve për luftën. Hegseth ka shkruar në vitin 2020 një libër ku argumenton për një kryqëzatë amerikane kundër ndikimit të Islamit. Në vitin 2018, gjatë një fjalimi në Jerusalem, ai sugjeroi rindërtimin e një tempulli hebre në vendin e xhamisë Al-Aqsa, vendi i tretë më i shenjtë në Islam. Gjithashtu, edhe liderët izraelit kanë përdorur vazhdimisht narrativat biblike për të justifikuar zgjerimin territorial. Në shtator 2023, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu paraqiti në OKB një hartë të lindjes së mesme të re, që tregonte kufit të zgjeruar të Izraelit. Në një intervistë të vitit 2025, Netanyahu tha se ndihej shumë i lidhur me idenë e Izraelit të madh, një koncept biblik sipas të cilit kufit e Izraelit shtrihen nga Iraku deri në Egjipt. Ministra ekstremist izraelit si Itamar Ben-Gvir dhe Bezalel Smotrich gjithashtu kanë përdorur Biblën për të mbështetur zgjerimin territorial. Netanyahu ka përmendur shpesh figurën biblike të Amalekut për të justifikuar dhunën izraelite. Në Bibël, Amalekitët janë një popull që urdhërohet të shkatërrohet plotësisht, përfshir burra, gra dhe fëmijë. Në tetor 2023, Netanyahu tha: "Duhet të kujtoni çfarë ju bëri Amaleku, thot Bibla jonë e shenjtë."
Studiuesi izraelito-amerikan Aras Segal tha se kjo deklarat ishte prove qëllimit për gjenocid. Në Gaza, ushtria izraelite ka goditur shpesh civil dhe infrastruktur civile. Një program ushtarak i quajtur Where is Daddy synonte të sulmonte shtëpinë anëtarëve të Hamasit gjatë natës duke vrarë familje të tëra. Sekretari Amerikan i luftës, Pete Hegseth, së fundmi premtoi të hedhë vdekje dhe shkatrim nga qielli mbi Iran. Imagjinoni reagimin global nëse dy shtete muslimane do të nisnin një operacion ushtarak kundër një. Sekretari Amerikan i shtetit, Marco Rubio, tha se SBA dhe Izraeli po luftojnë kundër fanatikëve fetar. Ndoshta është kështu, shkruan El Masri, por atëherë lind pyetja: çfarë duhet të themi për liderët politik dhe ushtarak që po sulmojnë Iranin dhe që kanë shkatruar Gazën, ndërsa njëkohësisht citojnë shkrimet e shenjta të krishterimit dhe judaizmit? Feja sigurisht nuk është faktori vetëm në politikën e luftës së SBA-s dhe Izraelit, por duke pasur parasysh sa shpesh përmendet feja në diskursin dhe mendimin e vendimmarrësve të rëndësishëm në të dy vendet, është arsyeshme të pyesim pse këto motivime fetare nuk analizohen me të njëjtin intensitet siç studiuesit kanë analizuar për dekada rrënjët e zemërimit musliman.